Atëre miq, kemi dy personazhe. Kopsaj dhe Spao. I ftojmë në tavolinën ku tregohet me të vërtet forca e kraut. Forca të japim dorë Drogidit, e forca në ban publikut Spao në kraun e djath. Sërish janë dy fitimtarët. Përballë njëri tjetrit. Në urdhrat e arbitrit Mark Vukaj kanë ngarshëtuar gishtat. Janë përqendruar, janë vendosur brylat. Jeni duar. Shikojmë. Jeni duar. Kush do të japi goditjen e parë? Jeni duar. Të përqendruar, por edhe dora drejt, po. Akoma se kanë fituar sigurinë. Nuk ju nisi, dora drejt. Mikel, dora drejt. Maxus. Ruan se mos. Ediko. Dhe është në komanda. Ka fituar Spao. Ka fituar Spao.